Ka nisur për të 22-ën ditë rresht protesta e banorëve tek Unaza e Re, të cilët edhe sot kanë bllokuar rrugën. Do të lidhem këto momente me kolegun ton që ndodhet atje, Erion Skëndaj, për të na përcjellë informacionet më të fundit. Erion, përshëndetje, si paraqitet situata? Përshëndetje Senata, protesta është e qetë, por për pos thirrjeve që banorët kanë bërë dhe artikuluar gjatë gjithë këtyre ditëve, duke kërkuar dëm shpërblim të plot për shtëpitë e tyre që preken nga projekti Unazës Madhe, sot edhe disa ditë më herët i shtuar edhe një thirrje tjetër. Ajo lironi djemt të tanë, dhe fjala është për personat e ndaluar gjatë protestës para parlamentit disa ditë më parë. Protestës si gjatë gjithë këtyre ditëve janë bashkuar edhe deputet Partisë Demokratike dhe Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim. Madje për më tepër, protestës gjatë gjithë këtyre ditëve nuk i ka munguar edhe kreu i Partisë Demokratike zoti Basha, i cili ndodhet pas krave të mi. Unë do të mundohem që t'i shpus një sinkron zotit Basha. Zoti Basha, çfarë mund të themi sot, dita e 22, ndërkohë që kemi patur edhe persona të ndaluar? Dy gjëra. E para është një fitore e qendresës banorëve që 10 nga 12 të shoqëruarit janë liruar, dhe është një provë e degenerimit total të qeverisë Edi Ramës që mban në burg Ilir Katiraj dhe dorë protoduarin, të cilët mban aty si të burgosur politik të një qeverie që liron kriminalët, e arrestuar, nuk arreston keqbërësit, por e përtor burgun dhe drejtsinë e kapur për të ndëshkuar ata që ngrihen në mbrojtje të ligjit dhe të kushtetues, në mbrojtje të shtëpive të tyre. Kjo tregon se sa emergjente është kriza shqiptare. Kemi një kryeministër i cili është angazhuar personalisht në një projekt korruptiv, për cilin nesër Partia Demokratike do të publikojë fakte të tjera tronditëse se sa e madhe është vjedhja këtu në këtë Unazë, dhe për të mbrojtur këto para, të cilat i ndan bashkë me ortakët e tjerë të përfshirë në vjedhje, një vjedhje e konceptuar pra nga Edi Rama në shkelit të gjithë ligjeve, nuk kursen terrorin mbi këta banorë, as përdorimin antiligjor të prokurorisë dhe të gjyqtarëve. Arrestimi dhe keqtrajtimi i 12 qytetarëve që kanë protestuar këtu nuk duhet mbetet jashtë vëmendjes së mediave. Ju bëj thirrje të intervistoni, unë sapo fola me një 17 vjeçar, Ahmet Cenaj. Ja flet vetë. Përshëndetje. Mund tek drejtoria e përgjithshme e policisë ka pas një dhunë fizike dhe psikologjike. Në fillim në korridor kanë qenë dhe kamerat. Pastaj më kanë kalu sipër të zyrat e veta. Nuk e di arsyen, thjesht i lloj presioni, jo pranoje që ke qenë ti, ose kush është ky, verifiko këtë, unë thoja nuk e di, sepse nuk është se i njoh gjithë banorët në këtë zonë, po kam dalë për shpinë time aty, dhe i dhunë psikologjike. Për çfarë të akuzoni? Nuk e di, nuk mi kanë pasur atëherë, më morën veç, pa pyet thjesht, më nxirrnin telefonin, nxirrnin foto, dhe e njeh këtë, nuk e njeh këtë, jo i thoja tregoje, më gjuanin shpulla nga qafë ose nga faqja. Ku ke qenë momentin që policia ju ka shoqëruar në polici, në komisariatet, në drejtorinë e policisë? Kam qenë rrugës duke ardhur për shtëpi. Ku më kanë kapur? Është ushtroi dhunë në momentin që të kanë shoqëruar? Jo, në momentin kur më kanë shoqëruar, jo, thjesht u kam komunikuar që jam 17 vjeç, ku shoh se, domethënë, mund ta quajmë një dhunë psikologjike. Pastaj më kanë nuk aty aq ishte, tek drejtoria e përgjithshme, pastaj ka qenë komplet gjot tjetër, dhunë, futen 10 veta, mulin karrike, et gjupat, bëj kështu sikur do më vrisnin. Pra nuk ka qenë një person i vetëm? Jo, nuk kanë qenë një person ka qenë që më ka goditur para kamerave, dhe kanë qenë 2 persona që më kanë goditur zyrat e veta. Në cilë pjesë trupit ka goditur? Kanë qenë nofull në momentin para kamerave, edhe me shpulla te qafa dhe te faqja ku kam qenë të zyra. E denoncove këtë? Po, ja thash avokatit. Në fakt, unë kam qenë, më morën në merdi nga këto oficerat, sepse kur mbinin këto, dilte një oficer tjetër thote, leni se na hap puna i se është i vogël. Në këtë moment, më vonë, kur po më prinin urdhër arrestin, më kanë marrë dhe më kanë pyet ky që thote na prishnin punë, më ka thënë, ke ndonjë problem ti themi, t'ia thush avokatit për keq trajtim nga policia? Thjesht i pash gjithë që po më shifnin negër, në atë moment nuk pata godësimin, i thoja po. I thash jo, sepse i kisha gjithë prapë përballë, nuk e kishin problem godisnin prapë.
Pastaj kam komuniku avokatit që më ka ardhur të marrë tek A i një fytyrat e policave? Të them diçka këtu unë, pastaj të vazhdoj djalja me cene, emrin tutën? Paolo. Paolo, ne ndërhyjmë dhe i kërkuam avokatit popullit të hetonte rastin. Dhe si Paolo, ashtu dhe të dënuar, të shoqëruar të tjerë, nuk kanë guxuar të pranojnë para përfaqësuesve të avokatit popullit. Imagjinoni, avokati popullit është aty për të konstatuar shkelje të drejtave të shoqëruarve, për të konstatuar raste dhune dhe për t'i çuar ata për ndjekje penale. Shiko ku ka arritur Shqipëria. Shiko se si e përdor frikën Edi Rama dhe disa bandit të tij në polici, se s'mund të them gjithë policët, por disa bandit të tij në polici. E kanë sjell në këtë shkallë vendin që pretendon të hap negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian, saqë shoqëruarit kanë frikë të pranojnë para avokatit popullit që janë rrahur. Analizojni me kujdes këtë moment. Dhe kanë keq trajtuar një 17 vjeçar. Kanë rrahur një 17 vjeçar. Imagjinoni se çka ndodh me të tjerët. Paolo të ndërpreva fjalën. Siç tha zoti, një sekond lutem. Siç tha zoti kryetar, më ka ardhur avokati popullit tek Çelia dhe më ka pyet. Dhe se sinqerisht nuk e kisha, ishte dita parë që isha mirë lloj presioni, që kam qenë rreth 12 orë duke u dridhur. Sa nuk pata kuptimin të thoja që më kanë godit. Psikolog ka pasur? Po, psikologu parë ka qenë tek komisariatit numër 1 edhe më ka ardhur herë tek drejtoria e përgjithshme e policisë, ka qenë thojse inekzistent. A ja the psikologu që je dhunuar? Ja kam thënë psikologës dytë, sepse më është ndruar psikologu. Si të pyetje dhe para një fytyrë të policisë? Po, do me thënë, ti parit e fytyrës janë mbajnë. Unë kam pas 2 orë para syve, në atë moment mendova ta fiksoja, mendova se e fiksova protestën, do me thënë e maj me e pas si njëri prap tash unë e njoh. Çfarë thanë? Mos dimë në protestë? Çfarë ti e cup, do me jetë trëngu në momentin e gabum, do i pagush, dënosh shmë pak ta 10 vite burg, bëjë prov dil prap, to lloj. A ke shënja dhune në trup? Jo. Do më thonë kam pasur vetëm ditën që më zhbo dhuna skuqura edhe ishin të nxirr këtu. Ka qenë, do të jo komplet faqja i pjesë këtu. Thjesht nuk ka pas kush me e morë si pasysh, nuk ka pas kush me i patë ashtë. Faleminderit ju. Ju ftoj që si media të bëni gjithçka për të investiguar këtë çështje. Me të gjithë ata që janë përgjegjës për dhunimin e drejtave elementare të njeriut dhe shkeljen e ligjit me keq trajtime të shoqëruarve. Këto gjëra janë të dënueshme nga kodi penal. Policët që kanë ushtruar dhunë mbi këtë 17 vjeçar dhe mbi të shoqëruarit e tjerë duhet përballen me ligjin. Dhe herët avon unë i garantoj që do të përballen me ligjin. Por ju ftoj si media, ju kërkoj bëni gjithçka që ta hetoni këtë në rolin tuaj si media për të nxjerrë përgjegjësi dhe për të vënë para përgjegjësisë të gjithë e prorët e tyre, ministrin e brendshëm dhe kryeministrin, që janë frymëzuesit e kësaj dhune ndaj të shoqëruarve në shkelje totale të ligjit. Mesazhi i dytë që doja t'jepja është ky. Tashmë që është zbuluar që kjo aferë është një skem vjedhje pa precedent dhe se duan t'ju aprishin shtëpitë këtyre t'i nxjerrin mes katër rrugëve vetëm për të mbushur xhepat e tyre, është e domosdoshme që të gjithë, jo vetëm banorët, jo vetëm opozita, por dhe media të shkojnë deri në fund zbulimit të kësaj skeme vjedhje. Sepse njerëzit që janë bërë aksesor të Edi Ramës, që është projektuesi kësaj vjedhje, duhet ta ndjejnë se askush prej tyre nuk do t'ja hedh paq. Të gjithë ata, çfarë do qofshin, biznesmen që kanë pranuar të jenë pjesë e kësaj skeme zhvatje, sekser, kushdo që të jenë, duhet në radhë parë demaskohen me emër dhe mbi emër para publikut. Dhe së dyti, dëgjojnë i banorët, tu nuk bëhet më fjalë. Në fillim edhe unë erdha këtu me idenë që këta duhet të më shpërblehen. Me faktet që kanë ardhur në vendin tonë, një pjesë për cilave do t'i bëjmë publike nesër, është e qartë që ky projekt korruptiv nuk mund të vazhdojë as 1 centimetër, Prandaj përsëris atë që i thash edhe dje qytetarëve përmes konferencës për shtyp, Edi Rama duhet të rriqet urgjentisht nga ky projekt megavjedhje dhe t'jap përgjegjësi deri një për dëmin material, moral dhe shpirtëror që ju ka shkaktuar këtyre mira familjeve tash më shumë se 3 javë. Tha që keni faktet të Basha dhe drejtorin prokurorisë për i... Shiko, prokuroria, po e them dhe një herë, nuk ekziston, nuk ka prokurori, se po të kishte prokurori, ky djalë këtu që u rrah, ata që kishin rrahur do kishin frikë nga prokurori. Po të kishte prokurori, do të kishte nisur hetimi çfarë është ky projekt, si është tenderuar,
si është e mundur që u kap vlera 20 milion euro, kur në anën tjetër vlera për kilometër për njëjtin projekt e ndërtuar nga njëjta kompani, Salilari, është 8.5 milion euro. Me gjithat parametra. Si ka mundësi? Vetëm se atje nuk ekziston të rruga, atje duhesh i shembur disa objekte, s'kishte shtrat rrugë, ndërsa këtu rruga ekziston. Si ka mundësi atje 8.6 milion euro për kilometër dhe këtu 20 milion euro për kilometër? Si ka mundësi që futen dy kompani për çdo lot, ku kompania e dytë gjithmonë të riqet pa dhënë çmim dhe e para jep çmim plot, sepse ky është një pazar, një aferë, një vjedhje e projektuar nga Edi Rama dhe nga Damian Gjiknuri. Po të kishim një prokurore sot dhe jo një kamikaze politike të Edi Ramës, do të kishte njoftuar jo sot, as dje, po 3 javë përpara ku nisi protesta këtu, hapjen e hetimeve kryesisht. Pra, të thuash pse se denoncon opozita, mendoj se është një pyetje e gabuar. Pyetja është pse nuk hap hetimet prokuroria. Vejani mikrofonin Arta Markut. Thoni pse nuk i ka hap hetimet atje ku gjithë Shqipëria e ka parë, që kjo është një vjedhje ashiqare. 20 milion euro për kilometër. Shikojeni, uli kamerat në asfalt, uli. Shikojeni. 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 Një gisht 2.000 euro me këtë çmim. Një gisht asfalt do të jetë 2.000 euro. Merreni, hetojni si media. Dhe për të bërë këtë vjedhje duan t'i nxjerrin këta njerëz jashtë shtëpive. Vjedhje Edi Rama e ka kthyer në art këtu. PPP-t janë skema më e sofistikuar e vjedhjes. Vjedhjen me inceneratorët, të Arbenametajt që janë të regjistruar në parajsa fiskale, edhe këtu një nga kompanitë është të regjistruar në parajsa fiskale, nishujt Seychelles më duket. Pra vjedhjen e ka kthyer në art. Por drama këtu është e dy fish, se jo vetëm po vjedh, por që të vjedh këto para do të nxjerr këta njerëz nga shtëpit, t'i lë pa shtëpi. Zoti Basha, argumenti i arrëshës, nuk po themi qeverisë, është që këtu ka 75% vepra arti dhe marrin si etalon rreth rrotullimin e sheshi Shqiponja 15 miliard lekë. Mashtrojnë. Sheshi Shqiponja, e keni fjalën për Kamsën. Për atë që do bëhet në sheshin Shqiponja. Atë që do bëhet. Po, ai mund ta bëjë 150 milion euro. Po këtu, në këtë vend ka disa standarde projektimi. Dhe në vendet tjera ndërtohen vepra të ngjashme. Do të shikoni që kjo është një mega vjedhje. Të gjitha tjera të bën për të mbuluar mega vjedhjen. Edhe vetë mënyra se si është tenderuar projekti, do t'ja ndjeni krismën. Nuk është tenderuar pa pasur një projekt plot detajuar, pa konsultim publik që është në shkeljet ligjit, pa leje ndërtimi. Pra ka secili prej këtyre elementeve do të mjaftonte që prokuroria të nisë hetimet e të fuste në qeli gjysmën e arrëshës. S'ka ndodhur asnjë nga këto. Pse? Sepse në vjedhje është përfshirë i pari. I pari është përfshirë në vjedhje. Është Edi Rama i përfshirë drejt për drejt të vjedhje. Dhe për të mbrojtur të vjedhje ka përdorur dhe policinë. Ka përdorur policinë për të brutalizuar qytetarët që në fundit për çfarë kanë dalë? Për të mbrojtur shtëpitë e tyre. Imagjinoni, ju të gjithë keni një shtëpi, tuaj ose të prindërve. Imagjinoni, është futur në shtëpitë e tyre për të realizuar vjedhjen. Dhe flet nga mëngjesi deri në darkë për karriken. Karriken, tepsin, karriken. Ky është shqetësimi i tij i vetëm. Për tepsin dhe karriken është gati të vërë flakën Shqipërisë. Dhe kjo e bën këtë protestë, një protestë jo thjesht për të mbrojtur shtëpitë e tyre, por të mbrojtur shtëpitë e çdo shqiptari nesër. Se një njeri që arrin për tepsin e tij dhe për karriken e tij, t'ju prish shtëpitë, apo të mendoj t'ju prish shtëpitë tyre, nesër nuk do ndalet para asgjëje tjetër. Dhe kjo e gjitha ndodh në një kontekst ku nuk ka institucione, nuk ka gjykata, nuk ka prokurori, të gjitha janë në një dorë. Në një dorë të një diktatori të korruptuar. Dhe kjo protest ka një dimension kombëtar dhe është një kamban alarmi për gjithë, për çdo qytetar, për intelektualët, për median e lirë, për gazetarët, për ndërkombëtarët. Prandaj është një vije kuqe dhe për Partinë Demokratike dhe për opozitën. Sepse këtu po ndodh diçka e paprecedent në Ballkan. Për të vjedhur 40 milion euro, duan të shembin shtëpitë e shqiptarëve. A ka krim më të madh se ky? Ndaj do të jemi këtu në krah tyre. Ata kanë marrë një vendim, besoj ju a komunikuan, ata nuk do të pranojnë më asnjë përçapje të mëtejshme, asnjë hap të mëtejshëm, ata do të mbrojnë me të gjitha mjetet shtëpitë e tyre. Nëse më përpara flisnin për dëm shpërblime, tani që e kanë kuptuar që e gjitha kjo është një vjedhje, që nuk bëhet për qytetin, as për një projekt të zhvillimi, po bëhet për të mbushur xhepat e Edi Ramës në prag të zgjedhjeve dhe për të dolovitur ndonjë media, ata janë të vendosur të qëndrojnë këtu. Të qëndrojnë këtu dhe të mbrojnë me çdo kusht banesën, shtëpinë e tyre, vatrën e tyre. Dhe është detyra e çdo shqiptari që ndrojë me ta dhe pranë tyre. Faleminderit.
Kemi ndjekur drejt për së drejti të nderuar shikues fjalën e kryetarit të Partisë Demokratike zotit Basha, i cili edhe sot në ditën e 22 të protestës ai ka dalë në mbështetje të banorëve të Unazës së Re, ndërkohë që ndoqët edhe dëshminë e një 17 vjeçari i cili ishte ndaluar nga policia dhe sipas tij nga policia ishte ushtruar dhunë ndaj këtij djali 17 vjeçar. Ne tani do të shkëputemi për një hapësirë publicitare.